nëse Albin Kurti nuk tërhiqet nga ky qëndrimi i tij, cilat do të jenë pasojat për Kosovën? Po nuk duhet të rriqet më. Mirë, ti thua s'do të rriqet, të tjerë mendojnë që aty do shkoj, s'do të rezistoj presionit. Nuk duhet të rriqet. Më mirë të thyen qafën dikin shtëpi se të rriqet në këtë moment. Që te fakti që ata po shohin mundësinë e zgjedhjeve, zoti Bushati, është një lloj lëshimi, po themi, një lloj tërheqje. Jo, nuk është lëshim ky i zgjedhjeve, më vjen nga Beogradi. Nuk është lëshim nga Beogradi, pranon se do të listasë. Nuk është lëshimi Albin Kurtit, sepse Albin Kurti ka qenë shumë i hapur me zgjedhjet, madje kërkoi shtyu ato deri në prill, nuk i bëri, i than shtyu, i shtyu 5 muaj, çoi deri në prill dhe ata përsëri nuk u futën, pastaj ndërkombëtarët i than vazhdo. Është deklarata e 19 prillit kur janë zhvilluar zgjedhjet e Escobarit, në cilën thotë që ne pranojmë zgjedhjet e kryetarëve të rinj të komunave në Kosovë, pavarësisht rezultatit të tyre. Dhe janë pranuar këto zgjedhje, ai nuk e ka bërë pa konsultim, nuk ka hyrë në ato zgjedhje pa konsultim. Por unë mendoj përsëri që ai do të rrihiqet në fund sepse është një presion shumë i madh ndërkombëtar, presion edhe kombëtar, me sa po shohim. Po, shumë fort kombëtar nga opozita. Dhe tërheqja e tij do të jetë e tillë që do ta çojë natyrisht, unë mendoj do ta çojë drejt asociacionit.